Një tërmetër relativisht i fuqishëm në ora 18 e .20, 20 minuta a përsi të Tetovës dhe i cili unë djem në të rajonin e Pologut, por edhe në Shkup. Si pas të faqës e internetit e kuak incident map, e pëtjendra ka qenë 34 km në përendim të shkupit, gjithësisht në afërsi të të tovës, apo më saksisht në mes fshatrave strimnicë dhe qëllopek. Patë nga tërmeti që ndodhi në ora 18.20 minuta dhe i cili ishte me fuqi prej 3.9 shkallë si pasë rikhterit, nuk bëhet e djetur për dëmë materiale, për posë frikës që shkaktoj të populata, jo vetëm në këto dy vend banime, por dhe në mba rajonin e pologut.